E dëgjua dhe ju, Luizis apo pranoj që me Jurgenën ka pas një lidhje. Jurgena u bë po aq e famshme sa Luizi pasi ishte vajza që menaxhoi fillimisht Instagramin e Luis Ellit, por u përfol gjithashtu që ajo ishte edhe partneria e tij dhe me sa duket, mediat nuk gabuan. Ishte vet Luizi që pranoi se me Jurgenën kishte dal disa herë dhe se ishte pikërisht Jurgena ajo që i kishte sugjeruar artistit të hapte një profil në Instagram të cilin do ta menaxhonte ajo. Këngëtari shtoi se pas daljes nga shtëpia me famshme në Shqipëri nuk ka folur ende me Jurgenën.